Parashikimi i rreshjeve të dendura të shiut gjatë ditëve të para të muajit prill ka detyruar organizatorët që panairin tradicional të artizanëve me rastin e ditës së ulqinit ta zhvillojnë në hapësirat e sallës sportive të gjimnazit publik Vllazërim Bashkim. Këtë panair është desh të madhë si çdo vit në Ranë, pra në shtetërorin e Ranës, me datën 1, 2 dhe 3 prill, mirë po për shkak të kushte klimatike, pra të cilat parashikohen që të ketë edhe shumë shira, kemi vendosur një kolekcion i cili është gjithashtu i përshtatshëm, pra në sallën e sportit të shkollës së mesme. Gjithashtu i falenderoj shumë edhe drejtoreshës Sardita Kovaçi, e cila ka bërë të mundur këtë lokacion, pra besoj dhe shpresoj që edhe këtu do të kemi vizitorë dhe se ambienti është shumë i përshtatshëm për mbajtjen e këtyre evenimenteve. Përveç panajit do të kemi edhe një koncert i cili do të zgjas disa orë, pra do të kemi edhe këngëtarë të muzikëve të ndryshme, poliponike, popullore, grupet folklorike të treva të ndryshme nga Shqipëria jugut e mesme, Shqipëria veriore dhe gjithashtu do të marrin pjesë edhe grupet folklorike nga Ulqini, Olcinium dhe trojet tona nga ana e Malit. Do të ketë ndonjë risi këtë vit? Po patjetër, kjo është diçka më ndryshe, është diçka më miksuar, më i përzier, pra është një panajir e cilin unë e kam quajtur International Art Fest, i cili ka në përbërjen e tij pra dhe artistët e arteve vizive, arte abstrakte, skulptorë, të cilat e hyn në lamin e artisteve. Atëherë do të jenë artizanët, një grup më i madh artizanëve, pra si vite të tjera, të profileve të ndryshme, të punonësve të qylymave, punonëve nga druri, bakri dhe sende të tjera artizanale. Gjithashtu do të kemi edhe një grup të vogël ndoshta prej 10 veteve të cilët do të kenë produkte artizanale, pra bioartizanale dhe ëmbëlsira të cilat punohen me dorë, të cilat do të jenë më tepër nga mali i zi. Dita e komunës së Ulqinit tradicionalisht shënohet në të shtunën e parë të muajit prill përmes aktiviteteve të ndryshme kulturore dhe artistike, të cilat nuk do të mungojnë as këtë vit. MixArt International Fest 3 organizohet nga Shoqata e Artistëve dhe Artizanëve Globus Art nën patronatin e komunës së Ulqinit.